në grykderdhje të lumit të Ishmit ndodhet plazhi Godullës, i cili është një plazh që ka mbetur jashtë vëmendjes së autoriteteve shtetërore. Dikur shumë i preferuar si plazh, sot Godulla shtrihet në një bregdet të ndotur masivisht nga prurit e pista të lumit Ishëm nga Tirana dhe zonat e Pellgut nga shtekton ky lum deri në derdhet të bregdetit Adriatik në afërsitë e Ishmit. Për të hyrë në këtë plazh, tashmë të denj për hartën e vendeve të varfër afrikane, duhet të kalosh mbi një urë të drunjtë, ku mund të luhen filmat e Indiana Jones, urë e cila është bllokuar edhe me një derë si të një stani dhish. Më tej rruga është gjithë balë, thuajse e pakalueshme. Në bregdet ka derdhi inerte e plastike deri dhe mbetje spitalore, të cilat mund të shërbejnë si burim infeksioni. Është një plazh i shkret, ku dhe kasollet e peshkimit, të kalbur dhe të rrëgjuara, duken si objekte filmash tragjik të së kaluarës. Një plazh i virgjër ku nuk mungon asgjë për një plazh të bukur, por tashmë nën moskujdesjen e institucioneve shtetërore është të kthyer në shkretëtir, pasi nuk shkelet nga këmb njeriu. Disa kilometra nga bregdeti mjaft tërheqës, në vend që të ishte ndërhyrë tashmë, nuk ka këmb turisti apo pushuesi. I lënë në mëshirën e plerave lundruese që e kanë pushtuar këtë, tu nuk ka asnjë lloj investimi nga institucionet përgjegjëse. Aty vegjetojnë tashmë vetëm kopje lopësh, që edhe qumshi që japin mund të dyshohet se është i kontaminuar. Dhe në breg ndodhen disa varka peshkimi. Plazhi i bukur i dikurshëm i Godullës, që frekuentohej nga banorët nga Fushkruja, Mamurrësi, Thumana dhe fshatat e zonës për rrethishmit, sot duket si një fshat fantazëm, për dekor filmash horror. Nga ky rajon bregdetar deri tani ka pasur vetëm lajme për kultivim kanabisi dhe ndotje masive. Kjo është Godulla, zona rënuar. Në një kohë kur reklamohen miliona investime për turizëm në zonat e thella të vendit, që qëllon që s'kan asnjë lidhje me turizmin, Godulla turistike mund të quhet zona jetime që lëngon nga indiferenca zyrtare e shtetit, vetëm 30 km larg Tiranës.